Një dojmë kërë atë vishtë jëtë lira. Dhe nuk gëdojmë asësi që të bindemi me idem se kështu ka qenë shkruar, se kështu duhet se s'mund të bëjmë asgjë. Mund të bëjmë shumë qka. Vazhdimisht të reago për çdo lloj padrejtie që sheh, edhe gjej mënyrë se si ta bësh këtë botë më të mirë për të jetuar dhe më të mirë për t'ua lënë të tjerëve. T'ju mësojmë, t'ju gëzojmë fitoreve të vogla, që t'na japin energji për t'ardhmen. Andaj, vëre në pak zgjidhjen tënde.